TV Ceglani Media, Digital Ryan 9, TV Ceglani Media, Digital IPTV, tani më i pranishëm edhe në mbarë botën, në Europë, Zvicër, Gjermani, Austri, Itali, Francë, Belgjik, Holland, e tjera shtete. Si dhe në Amerikë, Kanada, Australi, Zelandë e Re, dhe në kontinente tjera, në mbarë botën, TV Ceglani Media, Digital Rajonal, TV Ceglani Media, Digital IPTV.